Qoftë se Allahu Azze wa Jall të ka dhanë, mos u ba koprac që mos me u pa mirësia e Allahut tek ti. Për shembull, Allahu të ka dhanë mundësi me rregullu shpinë mirë sa të ki mundësi, rregulloe. Allahu të ka dhanë mundësi që mjetin e udhëtimit me pas të mirë sa të kish mundësi, bane, qaq sa të kish mundësi, mos shko përtej mundësive tua. Ama sa të kish mundësi, edhe rri krenar që Allahu Azze wa Jall të ka furnizu, Allahu Azze wa Jall të ka dhanë, edhe falënderoe. E mos u ba shumë prej atyne që e nrydhin veten. Si shembull, o musliman, në qoftë se dikush ta jep një hedije, një dhuratë, ta ka dhanë një teshë, një jakne, një diçka, një orë, ke pa ka njerëz që e mshefin qatje, jo, Ai që ta ka dhanë, ai ka qef me ta pa veshun, për ata ta ka dhanë. Nuk ta ka dhanë ai me mshef ti atje. Ai ta ka dhanë që ti me vesh, edhe me kanë mirënjohës ndaj atina që ta ka dhanë. Ama jo, ta ka dhanë, ti e gjun normal thu ti që nuk të vyn kurrës, me demek nuk kam nevojë për këta. Jo kështu. Ky, ky ishte veç shembull për me kuptu hadithin ma drejt me lejen e Allahut Azze wa Jall. Kështu që kur t'jep Allahu mundësi, përdore mirësinë e Allahut Azze wa Jall edhe Bane ma të mirën që m'u vrejt mirësia e Allahut tek ti, edhe je krenar edhe thuaj njerëzve këto m'i ka dhanë Allahu Azze wa Jall se sa për mundësitë e mia kurrë nuk kisha mujt m'i ba.